Unë kam bërë për nënën, për dajon, për plakat, për edhe nusës i kam bërë. I kam marrë të gjithë me ra. Dhe do të një s'ka me dedikime. Se i kam marrë të gjithë fisin me ra dhe ka ndonjë nga fisi që ka krijuar atë mbetje që thot po një këngë për mua. Kush ka kërkuar këngë? Hallo, tezet. Ka ngelur. Po çfarë do? Do të kesh një këngë vërtet për ta në vazhdim? Se dim, po të largoj një. Të largoj pak. Kjo pjesa e dajos e